Na u mbyll TikToku moj, sot është ditë e parë. Sa një jetë moj motër o, të keqen vëllai. Ajo është. Se zhgatove dje moj, askush s'e ka parë. Sa një jetë moj motër, të keqen vëllai. Nesër do nxirje brekët moj, modelin e parë. A sa një jetë moj motër, Të keqen vëllai. Ua! Devis Berau, ja, ja, doli dhe kënga e re. Ai të ishte në TikTok do kishim bërë namin. Do ta kishim hedhur këtë. Tare. Për Sanien, okej. Dhe tani do vim tek ai momenti i këngës. Do vim te momenti i këngës ka momente. E bukur kjo koincidencë e bukur s'e kisha menduar. Çfarë ke dashur të thuash me këtë? Ka momente. Se është që të, si të thuash, që të lind një këngë, duhet që një ngacmim. Një ngacmim duhet që të kem disa disa javë ose edhe edhe muaj në dispozicion që të rritet kjo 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 masë që unë ta nxjerr. Po. Kështu që kisha 2 muaj që e mendoja. Po. Mendoja dhe mirëpo doja bulzën. Kështu që një natë të bukur, pasi isha mbushur mirë, marr kitarën. Ka momente të kërkoj, ka momente kam nevojë të dëgjoj për ty.